Ky është Indrit Aliu, kolleshi arrestuar këtë të premten nga policia e Tiranës pasi akuzohet për mashtrim. Hetuesit kishin pikasur aktivitetin e paligjshëm të 39 vjeçarit pas denoncimeve të mbërritura nga policia dhe prokurori nga biznesmen të në fushës së ndërtimit. Sipas bluve të kryeqytetit, Indrit Aliu Kolleshi u paraqitej si person me influencë të lartë në Ministrinë e Infrastrukturës. U premtonte se nëse e paguanin do të siguronte tendera me vlerë të larta. Nga monitorimi disa mujor i policisë së Tiranës ka rezultuar se fatmirësisht asnjë prej biznesmenëve nuk ka rënë preje mashtrimit. Verifikimet e policisë zbuluan se 39 vjeçari në vitin 2011 është dënuar nga gjykata e Tiranës po për veprën penale të mashtrimit. Në atë kohë, ai kishte krijuar një shoqëri me konsulencë juridike që sipas prokurorisë, pasi merrte pagesa nga këtë shoqëri në formën e sigurimit të kontratës, ai nuk i ka likuiduar ato më pas për punimet e kryera. Muajve të fundit, policia po përballet me njësër denoncimesh nga biznesmen të njohur, të cilët tregojnë se kontaktohen nga persona të rëndësishëm në qeveri, duke u kërkuar shumë para borxh, për të cilën pas hetimeve ka rezultuar se bëhej fjalë për individ mashtrues.